Atriati Glala është ish kërë prokurori i parë shqiptar që dënohet me 2 vite burg për mos deklarim dhe fsheje pasurie. Lala u mori pandeur nga spak pas një jetimi të njësur që prej vitit 2018 nga prokuroria e dursit, e më pas ish prokuroria e krimeve të rënda. Ish kërë prokurori u shpal fajtor nga gjukata kundër korupcionit dhe krimit organizuar, lidur me 3 episode, fshejën e shpenzimeve për familjarët e ti në Gjermani në vlerën e 7.050 eurove, fshejën e shpenzimeve për lindjen e djalit në Amerik në vlerën e 7.700 dolarve, si dhe shpenzimet për ndërtimin e katit të trejt të banesës së ti. Si pas arsuetimit të vendimit të dhën nga gjyqtarje Daniela Shirka, Lalla ka blerë si përfaqe toke me vlerë më të ullët, se ajo e tregut, dhe më pas, duke i rivlerësuar, ka rritur disa herë të shmimin e tyre, dhe për këtë arsye, GKKO vendosi konfiskimin dhe kalimin në favor të shtetit të tre si përfaqe tokë me rreth 20.000 m2 të një apartamenti 67 m2 në durës për të cilat nuk justifikohen burimet të lishme. Gjatë mbrojtjes avokati i Sokol Hazizaj, deklaroj se kjo ishte një proces i stisur dhe se gjatë gjithë gjukimit janë paracitur prova që vërtetonin pafajsin e ishë prokurorit të përgjithshëm. Si pas avokatit, ish krye prokurori u detyrua të largoj familjen e ti drejt Gjermanis në vitin 2016 përshka të kërcenimeve që mori kur ishte në detyr. GKK vendosi që lalla të vuaj dënimin në një burg të sigurisë zakonshme, nërsa ky i fundit pritë të apeloj vendimin e gjykatës së posaqme. Më herët, ish krye prokurori hoqi dorë nga gjykimi shkurtuar, duke mos përfituar ulljen e një të trejtës së dënimit. Në këtë proces, Lala nuk ka qenë dakord edhe me ekspert kontabël. Ish prokurori i përgjithshëm është një nga ish zyrtarët e lartë që është shpalur non grata ka Departamenti Amerikani Shtetit.